Në shmbajtur ditën e djeshme etapa e dytë e turit të 76 ndërkombëtar ciklistik të Shqipërisë, me etapën Shkodër-Elbasane gjatë 189.2 km. Ka qenë një garë qetë dhe pa probleme, ku edhe në finish nuk pati asnjë ciklist që të kishte krijuar distancë më të tjerët, por ishte pelotoni që e preu i pari vjen në finishin në qendër të qytetit Elbasanit. Nuk u vënë re probleme apo rrëzime të rrezikshme nga ana e sportistëve gjatë kësaj gare. Kjo edhe për shkak të modit të mirë dhe terrenit jo shumë të vështirë. Ka qenë disi e vështirë për të përcaktuar fituesin e kësaj etape dhe u desh ndërhyrje teknologjisë me fotofinish për ta përcaktuar përfundimisht fituesin e kësaj etape, i cili u shpall italiani Samuele Zambelli në kohën 4 orë 28 minuta e 14 sekonda. Pasti, me po në të njëjtën kohë u renditën dy bashkëkombësit e tij, Mirko Sartori dhe Lorenzo Cataldo. Ndërkohë Shqipëria është ajo që mban fanellën e verdhë, atë të kryesuesit të turit pas dy etapave të para, me Ulber Sefën që deri më tani ka përshkuar më shpejt nga të gjithë këto etapa të zhvilluara. Ndërkohë fanella e gjelbërt ajo bardh mbahet nga fituesi i etapës së djeshme, italiani Samuele Zambelli. Fanella e kuqe i takon David Franzen nga Belgjika. Ulber, pas dy xhirove të para kryesoni turin e Shqipërisë, si ndjeni? Po, ndihem shumë i gëzuar. Sigurisht do të falenderoj më së shumti ekipin që ka bën një punë shumë të madhe për të ruajtur fanellën e verdhë. Sigurisht kjo është një fitore që rrall vjen për ekipin ton. Janë dhe disa xhiro për të zhvilluar, shpresoni që deri në fund mos e lëshoni më fanellën e verdhë. Normalisht sipas nivelit që unë shikoj në garë, nuk është nivel shumë i lartë dhe shpresoj që ta ruaj fanellën e verdhë deri në fund, sigurisht me ndihmën e ekipit. Ndërsa presidenti i Federatës Shqiptare të Ciklizmit Skënder Anxhaku u shpreh se ekipi ynë është kompakt dhe ka besim për një garë më të mirë. Kënaqësi e veçantë njëherë, ju na keni mbështetur vazhdimisht televizion Skampa. Është një qytet jashtëzakonisht i bukur. U zhvillua një garë shumë e bukur. Ekipi jonë është ekip shumë i përgatitur. Dje ishte një etapë shumë e gjatë Shkodër-Elbasane kthim. 195 km e fitoi ciklisti Ulber Sefa që merr pjesë në Belgjikë. Sot siç e pat dhe pretendimin, të gjithë ciklistat erdhën grup së bashku. E fitoi ai që është më i fortë dhe diti ku e zuri pozicionin. Nesër mendojmë që gara fillon nga Elbasani në drejtim të Durrësit, nga Durrësi është mbritja në Vlorë. Dhe pas nesër shkohet nga Vlora për Sarandë dhe nga Saranda do bëhet mbritja në Fier mbyllja e gjithë aktivitetit. Ndërkohë ditën e sotme do të bëhet nisja e etapës Elbasan-Vlorë për të vazhduar një ditë më pas me Vlorë-Sarandë dhe për të mbyllur me Sarandë-Fier.